Përplasja ka qenë e ashpër dhe palët mbetën në pozicionet e tyre. Në Federatën Shqiptare të Futbollit pohojnë se asambleja zgjedhore do të mbahet në 2 mars sipas parashikimit, por gjithashtu flitet për një kompromis të mundshëm. Burimin Selin e FSHF-s pohojnë për ABC-n se ka përpjekje për të arritur një marrëveshje me politikën që është përplasur fort me presidentin aktual Armand Duka. Sporti nuk i do sherrët, shprehet Burimi, kam besim se do të gjendet një zgjidhje për të mirën e punës. Federata dhe Duka janë sulmuar ashpër nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i ka kundërshtuar asamblenë shoqatave rajonale të futbollit, në cilësinë e aksionerit të klubit të futbollit të Tiranës, ndonë se është në minorancë me 34%. Gjykata e Tiranës ka marrë disa vendime duke anuluar vendimin e Komitetit Ekzekutiv për mbajtjen e asamblesë zgjedhore në 2 mars, si dhe performimin e Komisionit Verifikimit të Mandateve. Gjithashtu e njëjta gjykatë ka cilësuar të ligjshme shoqatën rajonale të Tiranës të mbledhur nga kryebashkiaku dhe jo atë që mbajti federata në të njëjtën ditë. Kërcënimi është se nëse do të mbahet asambleja në 2 mars do të ketë pasoja penale. Federata ka shpresë tek ndërhyrja e UEFA-s, e cila pati në Tiranë presidentin e saj Aleksandër Çeferin, që u takua me kryeministrin Rama dhe me Dukën. Një ekip specialistësh mbërriti më pas në Tiranë dhe inspektoi dokumentacionin e asambleve rajonale, ndërsa pritet një përgjigje e UEFA-s. Nuk dihet nëse kjo përgjigje ka mbërritur, ndërsa asambleja është parashikuar të mbahet të mërkurën për të zgjedhur presidentin dhe komitetin olimpik.